Oldashi është të shuar në një aksident tragjik. Që shumë koha keqe i fortunë e pat pame të mërë. Aksidenti që i mori jetën deputetit të Partisë Demokratike Sokol Oldashi. Zgjedhjet në këtë moment janë Deputeti dhe ish ministri Sokol Oldashi, një nga personalitetet më të rëndësishëm të Partisë Demokratike, më 20 nëntor të vitit 2013, humbi jetën gjatë një aksidenti rrugor. Ai ishte duke u kthyer nga Elbasani në Tiranë me një makinë luksoze Mercedes-Benz që e drejtonte vetë. Ishte ora rreth 21 kur deputeti Oldashi kaloi tunelin e Qafkërrabës dhe u fut në rrugën e vjetër që të çon për Tiranë. Në fshatin Mushqeta, makina e tij doli nga rruga, rrëshqiti rreth 10 metër në një rrëpir dhe u përmbys në një rrugë dytësore. Sokol Oldashi sapo kishte humbur betejën me Lulzim Bashën për të marrë kreun e Partisë Demokratike pas dorëheqjes së Sali Berishës për shkak të humbjes së zgjedhjeve në vitin 2013. Në një vendim të prerë kam vendosur të jap dorëheqjen. Pas dështimit për të marrë drejtimin e partisë, kishte pasur zëra që artikulonin disa përpjekje të deputetit Sokol Oldashi për të themeluar një parti të re politike. Pikërisht, ideja se ai mund të përçante dhe dobësonte Partinë Demokratike, duke bashkuar me partinë e tij të re një numër deputetësh të djathtë, u përfol si shkak apo arsye për eliminimin e tij fizik nga kundërshtarët. Në publik, u përfol një version sipas të cilit, në momentin e aksidentit, deputeti Oldashi ndodhej në shoqërinë e një femre, por vetë policia e manipuloi dhe e fshehu këtë rrethan. Sipas hetimit, gjatë kthyrjes së vendit të ngjarjes që ka filluar në orën 23:05, është konstatuar se mjeti i përshkruar më sipër ndodhej i përmbysur. Mbështetur me tavan mbi sipërfaqen e tokës, ishte me rrota përpjet dhe ka qenë pikërisht në mes të rrugës që të çon për tek Varrezat dhe xhamin e fshatit Mushqeta. Trupi i deputetit Oldashi ishte bllokuar në brendësi të mjetit. Për shkakun se përpjekjet për të nxjerrë trupin kanë dështuar, ekspertët dhe policët e pranishëm në vendngjarje e kanë ngjitur makinën me forcën e duarve. Dëshmitarët dhe ekspertët pohuan se ai kishte dëmtime të frikshme në kokë, të ardhura si pasojë e shtypjes nga pesha e makinës. Sipas ekspertizës, shkak për pasojën e rëndë të aksidentit është bërë edhe mungesa e barierave të sigurisë, si dhe e sinjalistikës. Kontrolli autoteknik ka provuar se autovetura Mercedes-Benz S me targ AA003HN, që drejtohej nga Sokol Oldashi, nuk ka patur asnjë problem të sistemit të drejtimit dhe se sistemi i frenave gjithashtu ka qenë në rregull, edhe pse në asfalt nuk janë gjetur gjurmë të frenimit. Njëri nga policët, duke përdorur dritën e telefonit celular, ka konfirmuar se në brendësi të makinës ndodhej një trup njeriu. Sërish njëri nga policët, në dëshminë e tij ka pohuar se në momentet e para pas mbërritjes, pranë vendngjarjes ka vënë re edhe praninë e një femre. Por ekspertiza e hollësishme e brendësisë së makinës së Oldashit, e bërë teksa ajo u mbajt në ruajtje në drejtorinë e policisë së Tiranës, nuk vërtetoi që në brendësi të kishte pasur ndonjë person tjetër, pasi nuk u gjet asnjë gjurmë huaj. Por si u shkaktua aksidenti? Ekspertiza autoteknike vërtetoi se deputeti Sokol Oldashi po udhëtonte me shpejtësi përtej normave të lejuara, në errësirë dhe në kushte të vështira pamjeje për shkak se binte shi. Deputeti Oldashi nuk kishte vendosur rripin e sigurimit.
Ekspertiza autoteknike ka vërtetuar se shkaku i daljes së mjetit nga rruga ka qenë pakujdesia e drejtuesit të mjetit. Sistemi i airbagëve horizontal ka qenë i hapur. Janë konstatuar të dalë airbagët, ndërsa airbagu i timonit është konstatuar i pahapur. Por përse nuk është aktivizuar airbagu i timonit? Sipas ekspertëve, airbagu i timonit nuk hapet nëse drejtuesi i mjetit nuk ka vendosur rripin e sigurimit. Por sërish deputeti Sokol Oldashi nuk ka humbur jetën për shkak se nuk e kanë ruajtur airbagët e makinës. Sipas ekspertizës, ai ka humbur jetën për shkakun se ishte i palidhur me rripin e sigurimit edhe për shkak të shkëputjes dhe fluturimit tej të baxhas së makinës, menjëherë pas goditjes së mjetit me tokën. Sipas ekspertizës, gjithashtu është konstatuar mbi sipërfaqen e rrugës, në qendër të saj, korniza në formë drejtkëmbëshi e baxhës së makinës, në njërin anë e thyer dhe brenda kuadratit të kornizës është konstatuar grila mbrojtëse me ngjyrë gri. Pra, lëvizja e makinës dhe momentet e fundit të deputetit Oldashi janë rindërtuar në këtë rrjedh. Rrëzimi brinjazi i makinës në rrugën dytësore ka provokuar shkëputjen e baxhas. Më pas, makina ka rënë me tavan për tokë dhe rrotat sipër në mes të rrugës. Duke qenë pa rrip sigurimi, trupi Oldashit është rrëzuar në tavanin e makinës, ndërsa koka ka dalë jashtë përmes hapësirës së baxhas, duke bërë të mundur që koka të futet poshtë dhe të shtypet nga pesha e makinës që e ze nën vete. Një humbje jete e papritur edhe e papranueshme, e krijuar nga bashkimi i ca rrethanave ku më shumë se pakujdesia ka dominuar fati i keq.